Shite tani më. Gjithandej ka policë. Lëre çantën poshtë stolit. Po. Dhe largohu sa më shpejt. Dakord. S'është e imja. Jo, çakmak desha, çakmak. Ha, çakmak. Kam sa duash. Ha, rrofsh. Do cigare? Oh, rrofsh. Ta marr dhe dhe një? Do komplet? Jo, jo, edhe një. Në rrofsh. Do, do, jo. Hajde, moj, hajde. E solle kokën, mor? Po, solla kokën edhe çantën. Ore, ça çante ke? Ça çante? Hajde, ta shikosh, hajde. Hajde, moj, hajde. Hajde, moj, hajde. Ja, shikoj ti që kam sjellë. Ja, që kam sjellë, moj, që kam sjellë. Urdhëro. Ja, që kam sjellë. M'i hodhi Zoti nga qielli. Për ne janë? Për ne janë, për kokën time dhe për kokën, edhe për kokën tënde. Kite për ne këto për Moj. zotin. E, shiko sa shumë janë. E vra. E, e, vra, vra. Ne, ne, ne vi këtu, ne vi këtu. na më një Po, ne, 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 ta munin, ne, lëshoj, lëshoj, shiko. Dëgjo mua tash. Qafsha mamin tënde, qafsha mamin tim, janë tonat e tonat. ja. U, ja pasani, ore, u të keqe. O, Flori! Flori, ja se vi ku gruaj, o, Flori, o, Turi! Ndihmë, ore, ndihmë, laqe, ore, o. A ka shpitu, o, o, ndihmë, ore, o. Griu, moj të keqe, griu. Griu, moj zemra ime, griu. Ja ta kanë e vrot, ja e vro, ja. Dhe ti besho, përmendu, përmendu. A zgjo, tash, zgjo se janë e vro, e vro, e vro, e vro. Ja, tu i ke. Çka ka mami? O ma, o mami. Zemra, çka ka? Çka ka mami? Nuk ka gjë. Pa ca lek i ra të fikët. Lek? Lek. Ku i gjetëm lekët neve që të këtë parë lekët? Po këto janë euro. Euro, ja. Se qa e dijeni? U, na, na me na. U, më ra të fikët çupës jam. Greu të keqe babi. Greu të keqe babi këtu janë lekët. O të keqe babi ushi. O të lyshi babi ushi. Këtë të ngrepë për para. E me greu tash ti pall. Po se më Kujt i bie ti more? Kujt i bie? Të zuri leku. Më zuri qafsha ty se s'kam parë njërë ka shumë. Greu, greu të keqe babi. Dëgjoni këtu me vëmendje. Leri lekët. Po, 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 po. Dëgjoni këtu tash. Mos ta marri vesh njeri. Kokër njeriu. Ne nuk kemi gjetur asnjë kokër leku. Jemi cop, cop të vafër. Jo, jo, jo. Ne jemi të Harroje. vafër. Qysh harroje? Harroje se po vdisja që të vinte kjo ditë. Kush e gjeti? Të, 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 të. Qa ke boj? Një, Pse? një për ty. Në shpirt. Kaq boll i keti se më prishesh. Unë s'prishem kollaj, moj. Kaq pak? Qysh pa, dabe të dabe, kaq pak ti. A, po se Po dabe se gjë babush, ato. Dajti, Atë gjë E babush. di ti qa të zemra jote? Qa do ti? Një qenë që të binë sy edhe i burë. Me këto leka, me? Një burë, do ma Unë të ble bleshi. burë, të Do ble ma me qenë. bleshi. Qenë me katër kemë, moj. Ja, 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 kjo është e jotja. Ja, ja, dale një, ja, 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 dhe kjo këtu. Dhe këto, i mba- na dhe një të blesh fustanti. Ja, ja, këtu, ja, këtu i keni lekë. Dëgjoni, u, dale me kanë. Ku që bera me kanë? Ha, Dëgjoni këtu. Pa se shiko me sa jam, sa gjithë lekë. Po ne, po, me- po më lini, moj. Po jo me të që do bëjmë. Po më lini, moj, ti numëroj një. Po më lini, ke moj. numëruar akoma? Po më lini ti gëzoj, moj. Po më lini, po se këto nuk mbarojnë as pas nesër ti numërosh. Po më lini. Thua se qysh që s'mbarojnë. Po ja gjitho lek, moj, du me. Po më lini të gëzoj një herë, po se të rjetën fukara kam qenë. Moda, po moda, po të shmendëm nga gëzimi, po të shmendëm. Me gjithë këto para që kam, ku do t'i çoj, moj? Mos e çaj kokën fare, kile do t'ja u gjej vendin në shtëpi. Ashtu e. Moj, i gjeta lekët unë, i gjeta lekët unë. Edhe qa bera unë, po i jam fëtë, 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 tak, te autobusi. Vura dorë, po mbajsha. Po vajtë sytë, te shokët e mi. Pash Feritin, pash dhe Reizi, pa cop copat. Po këto Reizi, atë shikosh atë e qëra mani drekin. A që u madhe gjema sa një shpit ma di. Thash, moj, si me i këta mi, me këtë rogë. Atyre su di të fshin hundët me. Kile. Je i madh, Kile. Kile. E para gjë që do blejmë janë facoletat. Ta marrin vesh të gjithë sa kush jemi. Po çfarë sa let, po çfarë sa let. Unë do hap fabrikën e pavolivës. Kile. E tu me fsha. Qafsha. Jo, jo, mos më qaj me. Jo, jo, boll dhe ke qaj, të rjetë më ke qaj. E, ri tash, boll. Boll tash, tash, mos u bë merak fare. Hiç mos ke merak, mos e çaj kokën. Kam shumë emocion, Kile. E, Jo, s'ke emocione me çliru. Hiç emocione të tëra zbërtheu fare. S'ke punë emocione O me. zot i madh. Kam gjithë jetën që ndëroj të fle një natë me një milioner. Dhe më në fund, Kile. E, O të befsha mon ty, moj. O zemra ime. A, të bëu gati tash. Hajde, Bëu gati, bëu gati. Ah, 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 të keqe mon ty, moj. Dale, dale. Ne të marrë, ne të marrë. Hajde. Oh, oh. Natë mirë bësh. Ua! Kile, Qa ke? Deshe milioner ti? E po ja, kështu fle milionerat. Hajde vllaj, hajde vllaj, aman o vllaj, hajde vllaj. Ama vllaj, vllaj. Kam dy orë që po të presoj, ku ku O je? vllaj, po, O Xheku! po vllaj, ik vllaj se kam shumë punë vllaj. Xheku, kam një surprizë për të të thënë, po tash nuk ta them. Kam dy orë që po të pres. Vllai, ty do të pres unë vllai. E di sa punë kam unë vllai, sheh si bie celulari vllai, futem mrena vllai, më nëse më mirë. Nuk ta them surprizën. Hajde, Nuk ta them. Ma them asaj, hajde. Nuk ta them. Po qa torollak edhe kjo. Merë ma torollakun. Jo të. Të gjë. Të rinja. Unë s'merrem me fjalë. Po ishe pra cigaren. Po ça të cigare mi vllai, o vllai. Po pse ty do të pres unë vllai? Hajde mi vllai, hajde se më nxore shpirtin. O më ma o Xheku dhe ti tash se do them një gjë shumë të bukur. Kam një surprizë. Po lemi ça surprizë, ty do të pres unë gjithë ditën. O më ma, do ta them surprizën. Okej, po duhet thuash të lutem. Lutem. Ku kam kohë për të lutem unë mi vllai? Okej, se di që ke shumë punë e nuk ke kohë për të lutem. Do ta them kur të shkojmë lart. Lart. Mirë, më vllai. Hajde. Po thuaj ku dush mi vllai. Ha, sa punë që i kam vllai. Hajde o vllai, aman o vllai, se më çmen o vllai, ke gjithë ditën o vllai. Po Xheku më ma, kjo më që të bukur. Hajde mi vllai, aman o vllai, se më çmene fare mi vllai, aman o vllai. Ha, më vllai më çmene gjithë ditën fare mbrapa te vllai. Po, presin njerëzit. Ec o vllai, aman o Surprizën që vllai. dua të të them una. Thuaj mi vllai se më çmene fare mi vllai, gjithë Ta ditën. them. Thuaj mi vllai, aman se më ngë shpirtin mi vllai. Ti? Babi ka gjetur 5 milion euro. 5 milion euro. Mhm. Po pse s'po i di dot? Jemi të pasur. I bëra ato konjakët. Kile, mas harra, e kam thike në fyt. Për ta kesh ku duash. Ti the, e? Jo. Qafsh atë e. Ashtu, e? Qafsh atë. E po me qave mua ti e besoj, jo. Po bje ato konjak drejt që ta haj, bje ato konjak. Ti, e. Ashtu. Faleminderit, gëzime. Të bëndem ty. Raki, të e kam për kunatin. E, qa fati ka ky e, po. Ka dhe një pije ky që haj ta mbash atë tash. Ora, Si e kam mirej? Reis. Reis? E, mos e shqetëso, zotin Arsile. Asnjëherë si kam thonë Arsile. Gjithmonë i them, o ki, o le. O kile, atë e burit atje, atë e kremadhit. Ja soj paguhet krejt. Po ja se ka burrin e motrës, po. Fal. Nuk kam punë me motër. Asnjëherë. Unë kam punë me burrin e motrës. Mos ja vare. Po, nuk është njeri keq, po kur pi, kështu bën. Edhe pas ka kryet e vogël shumë. Nuk është njeri keq. Shkemi, Mirë. si jeni? Atë motrë si e kam. Motrën e kinë zjarë rahat motrën. Mirë, ose kam dëgjuar se Pse ka fol gja jo? Jo, jo, jo. Jo, jo. E nuk keni dasht me ma vonë. Ke? Motrën. Ja, e ke gabim. Ke gabim. Unë po, unë doja, po babaj, plaku, thoshte ka që kokën e madhe. Në fakt e ke pak të madhe kokën. Qa ke të peti? E, perin, perin të gishti. Au, sa mire pe. Motra jote më ka lidh për gisht, se unë harroj shumë. Mbaroje punën motrës, gruas tënde me fjalë. Ja me ty, me ty e kam punën. Me mua? Pa, pa, me ty. E, dona me bo një papafingo. Ai? Papafingo. Ai, ai? Papafingo. Ai. Unë e kam gjetë 1 milion lek. Shumë mirë. Se unë kam fare fisin tem, unë nuk jam njeri pa njeri, e parasysh. Edhe unë kam fisin e fort, ti e din. Por, me mungojnë edhe pak. Sa pak? Shumë pak. E, një minut, avash, avash. Rreth 50 milion lek. Qare? Ashtu e. Po ku t'i gjejmë ato 50 milion? Po ti e ki gjetë. Ka marrë dhejmë ke punë. Ashtu e. E, e kanë marrë vesh në Shkodër, në Berat, në Kuçovë, në Pogradec, në Këlcyrë, në Vlonë, në Fier, gjithkund e kanë marrë vesh. E kanë marrë vesh te ura Muns, te ura Bashallekut. Ashtu e. Te ura Mifolit, te ura Zez. Po ura e bardhë. Hala s'e kanë marrë vesh. Ashtu e. E, qa fati ka, ka kjerë të. E, di brori shke. Sa tirosa ka në këtë qytet? Na majtën. Na majtën krejt. Unë s'di gjë. Të s'di për nga jeni. Ua, kile. Ti ikim se kam ja dy klienta për të qenë. Do marrë me zjurë. Ku të shkosh ti? Po në do me të rru ty. Të më rruash ti mua? Po si? Unë ruaj gjithë dynja, do më rruash ti mua. Unë ruaj veten. Më mirë me të rruj jo ti. Edhe, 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 edhe kur për mje pare, nuk pres mo. Nuk pres mo. Oh! Iken pa pagu? Çfarë fati ka... Gjithmonë ai ka pi, a kur s'ka pagu. Unë si s'e ve fare në gojë, gjithmonë pagu. Hajde, fat, hajde. Ala unë do veje me lumin e do kaloj, me lumin e do kaloj. Hajde, Riz, mirëmbrëma. Si shkove nusja e Kiles? Mirë, faleminderit. Mirë? Mirë. A, Kilja te? Po, në shtëpi është. Ashtu, ha? Po. Desha të foli pak me ta. Po, më ja t'i them tani. Kile, Reizi ka ardhur. Reizi le të futet. Muna bashkë. Marë bashkë, misarde. Hajde, Reizi. Kile, si shkove? Mirë, faleminderit, si ke një zotëre? A u lodhe? Jo, na pak, ja, shumë, po lekësh. Ç'kemi? Mirë. Më falni pash zotin se nuk më zete gjumi. Jo, na vjen keq. S'prish punë. Pash zotin, ër Kile. Ktheu këtej, ktheu andej, s'ishte punë. Kisha barak ma tepër për punën e lekëve. Të lekëve? Se ça ke me lekët ti? E në të vërteta, më janë fallca. Këtu e? Ua. Që e budalladi e. Po pse me lekë fallco po do? Të në origjinale. Ashtu, ë? Absolutisht. Të paske gënjë mendje ty. Do me thonë këto nuk janë fallca. Ua. Ti je në terezi apo s'je në terezi ti? Ashtu, ë? Ku ç'të me lekë fallco? Këto janë lekë origjinale të vërteta. Shikoj, hapi sytë. Ç'a bën? Qa fati e burrë. Ky është fati, ç'a të bëj unë, s'ka faj unë. Bashkë ishim të dy shokë të kam, pa lekë kam ruajtur, ç'a do ti nga mua? Po kile, Hë. sa më Pas ke dalë bukurosh atë, atë, atë. Sa më e ke dalë? Tani kemi dalë. Ja, sa kemi taze të rinj fare. Pa, unë s'dal gjë. Asnjëherë s'kum dalë më në fotografi. Kum dalë një për një moj, dola me gruen, doli gruaja si burrë. Me atë surrat që ke ti që dalë shpit fotografi, që të duhet fotografi e dyrë. Është që Kiles. Qafsh mu, se kum qef. Vesh ta preki pak qatë top. Këtë Po preshti. la Kilja ma? Qa top? Janë, janë topat e mi. Prek topat e tuti. Ku kum topa unë? Në s'ke topat e re, ik. Pa topa, pse po jote? A t'iki unë? Ik pa merak, pa merak fare. Mos ki merak, fli gjumë rahat. Rahat. Ashtu, a? T'iki unë, do me thonë, pa Pa merak. merak fare. Pa merak. Pa merak. ik. Hajde, shëndet mira. Natën e mirë. Natë e mirë. Hajde, natë e mirë. Ik pa merak. Do me thonë, nuk janë falca. Fli rahat, mos e çaj kokën. Ashtu, a? Qa fati ka ke mut? E fati mi! Monda! Sa në formë! Sa e keni kapur veten, me motër? Po dhe në lokale të shtrenjta, a? Gjina, ne gjithmonë të kapur kemi qenë, po ty nuk të lënë syzet të shikosh. Ah, miru kap. Syzet, a? Fytyra kësaj. Si je? Një qeta. Jetë si je ti. Me, po ta e? E që, shtë mirë. Mas taj të ronë si të ke radhën taj. E, se të kam gjetë ty këtu, ti e ke radhën. Taj, taj. Ja, ja, ti, ti. Sa të më rë kisha fleshin në fetu direkt. Taj. Po, Taj se je jabanxhaj, je jashtë këtu. Po pse ti, prej ku je ti? Unë jam Tiranë, se taj. Ti Tiranës? Po se? Shtë shumë këm pos ushtarë Tiranës. Po. Asnjë s'ka folë si ti. Kanë qenë Tiranë, sa ato. Ato kanë qenë katunar Tiranë. Pse kështu flasin Tiranës si ti? Po se? Mas. Po se? Që po më dhime Tirana. Unë s'kam ardhë për të rruar. Ah, ke ardhur për të qethur. Ja, s'për të qethur. Po për çka ke ardhur? Për atë muhabetin. Ç'a muhabeti? Lek. He? Lek, lek. Ai? Lek. Ai. Jashtë. Dil jashtë. Hajde. Hik, dil jashtë. Hec. A sa më e ke bërë kile? Hajde radha. Po ju për çka keni ardhur? Po s'kam e mu. Hec, po. Lere, lere. Lere se më haqe kapakun e kokës. Unë banjë dhe në banjë. Unë rojtore, po po rojtore jam. Unë po s'u asfaltore këtu. Lek, do lek ato. Shkoj. Ato lek të moja, kur do më japsh te? Ai? Lek të moja, kur do më japsh? Ai, ai? Lek shkoj të paj në një kafe në unë. Ai. Ai, lek nuk të jap lek. Për të rruar, të rruaj pa lek. Ha, pa leku të prishti. Po s'tu. Ja se i prishti lek. Nuk do. I pi, pi lekët i. Hajde dil jashtë. Nuk kam qef mu rrujt. Pa, hajde tash i dil jashtë se të kam shok. Hajde tash. Hajde. Hajde, më ma prishi. Atyre ua bënë shumë e. Po atyre mirë ua bën, ja bën vetes ata. Po atë ke lujt zotin. Ashtu, hajde. Dash ka leka. E ça lekësh ku ka lekë. Ta bësh lek dhe ashtu do të me dal. Shefe rru. Po, po ty më vjen keq se të kam shok. Do të ruaj pa lek, sa herë të vish do të ruaj Po pa lek. s'do më rrujt Ai, ai, se të ruaj, po ç'ke do të ruaj unë ty. Ha. Ashtu. E ç'më gjeti me këta, mo. Të gjithë lekë kërkojnë. Haj. Haj. Hajde mbrëtë, hajde. Hajde se derën të hapër, hajde mbrëtë. Haj. 51 milion më duhet. Haj? 51 milion. Po mirë, ti 50 kërkove. 1 milion më the do të hapi fisi. Fisi jem, mi hongri fjalët. Oh, ik dil jashtë, më pritë shtëpia. Atë presë shtëpia. Ik se do flej çik tash. Mi. Gjumin e mirë. Ik. Hajde se ngriva, moj. Akoma, akoma, more. Çohu, more, se kemi fest sot. Çohu se do perëm çupën. Çohu t'i ka bler Monda të gjitha, shiko. Të gjitha i ke firmatë, zonja. Kush ka firmosur? O, tani çohu pra kile çohu, nuk ka firmosur njeri, t'i kam bler rroba të shtrenjta, këtë po të. Çohu vishu, vjen djali botës na kërkon dorën e çupës, ju bëfsha kurva. Çohu, more, çohu. Këto rroba kalamaj do vesh unë. Dëgjo këtu. Jo, nuk i vesh. Do t'i vesh. Jo. Do t'i vesh nëse s'bën, ore, do t'i veshësh. Duhet të dukesh modern edhe sa më shumë boss. Çohu vishu, unë po të pres andej, mos e Nuk i zgjat. vesh i gjë, nuk i Dëgjo, vesh. Ha. ua, sa harrova. Kur të vi ai, po mundet ti. Na thuaj në një fjalë tuaj nga ato që di ti. Qa fjalë? Hajde, Qa shkoj. fjalë? Nga ato? Po s'di as fjalë tuaja as këngë, unë vetëm atë këngë di. E peshk me hala do bëjmë, lumi do kaloj. po që më gjeni me këtë mua. A në beshe tash i modern me këtë mosh. Po, po kjo gjë me kapuç. Si vese? Na ta privojmë. Erdhi. Mirë se erdhe. Erdhëm neve. Mirë se ju gjeta. Mami, Xheku, Xheku, mami. Përshëndetje. Përshëndetje. E, donte të vinte edhe plaku me dajën, por plakut i kanë rënë pak dhëmbët, ndërsa daja nuk sheh fare. Me siguri që do t'ju ngatronte juve të dyja. Se kaq shumë ngjajmë ne? Tamam si motra e vëlla. Xheku si Ku motra. është ë, zoti Skile? Xheku Kile. E, po, po. Është duke studiuar. Në tualet. Ja, më ja. Më vllai, më vllai. Po Më vllai, më vllai. Uluni, uluni, uluni. Si në shpinë tuaj. Faleminderit, zemra. Eh. Çohu qerase djalin. Çfarë keni dëshirë për të pirë? Whisky? Campari? Whisky. Jepi raki se kemi shumë të mirë. Oh yeah, come on, fa fa culo, fa fa culo, oh yes, come on, everybody, no, oh yes, yeah, everybody, no. Babi, ça po bën? Ken, ken, po këndoj moderne. Babi, nuk është këngë. Ka Xheku. Ah, misale. E mër vllai, më vllai. Ja. E më vllai. E vetë më tha këto vishu, kështu dhe unë u vesha. Gjithmonë, gjithmonë i them unë Kiles. Si do vishesh Kile? Me kostum. Edhe ja, u vesh me kostum. E, që thoni ju, Pa sa punë që i kam, më vllai. Shyqyr që ke punë, të tjerë të plasin për punë. Shyqyr nuk do. Unë dhe Greta që thoni ju. Keni 5 vjet që dashuroheni. E po 2, 5, nuk është se mbaj mend. Ah. Se unë kam shumë punë ti vllai. Shyqyr që ke. Mbaj pak. E më vllai, po thosha vllai. Shiko, shiko prapë. Që puna e Gretës është e mbaruar. E po mirë, shyqyr. Vetëm se... E, ça ka? Një minutë vllai. Pra vllai, jam babai, të thashë njëherë. O, papi është shprehje, është trendi. Me, me ça treni ka ardhur ky? Ça treni më babi, ky ka makina? Çfarë treni më unë? Unë jam me makina mor vllai, ç'ër. Më fal. Fal s'e dija. Ka një problem të vogël ky muhabeti ynë. Ç'problem ka? Një kleçkë, një detaj. Çfarë kleçke ka Raman? Sepse unë jam djalë serioz që thoni. Po ta shikojmë, e shikojmë. Ky më duket se s'mbush pa fare. Jo, më ku mbush shumë mirë, ça thua ti? Ti s'mbush për vete, dhe kujt i the. Urdhëro. Unë dua të nis një biznes. Shumë mirë. Ua! Bravo. Filloj. Të lumtë. Shumë mirë. Ta fillosh biznesin, se do hapësh dhe familje zemër. Bravo të qoftë. Problemi është se që të nis biznesi, ku ne do jemi partner, ortak 50%, ti duhet të hidhesh një 500 mijëshe. Ashtu, e? Qerataj. Po mirë, kush të tha ty që ka, ne s'kemi lekë, ne jemi kështu copë copë, ne ku s'ke ku ta kapësh. Lekë, ku kemi lekë? Ku kemi lekë, ç'lekë kemi ne? Ç'lekë kemi Ku i gjetëm lekët ne? Apo jam e çupe? E? Kemi lekë, me ne s'kemi, jemi copë copë. Për zotin nuk i kam thënë që ke gjetë lekë, i kam thënë që kishim ca lekë. Po, Si? Neve kështu. Ato i prishim. Ti s'ma ke thënë mua? Çeku! Greta, Duhet të jesh më e sinqertë me vllain. E të thashë jam, jam baba, s'jam vllai. Ky është muhabeti juaj. Unë siç ju thashë, faleminderit. Vllai muhabeti mori fund. Unë me Gretën duhemi. Atë shiko ti. Por sa punë që kam, o vllai. E ke ca punë. Mbaroj ato punë, mbaroj. Mbaroj punën. Shpirti ne do shihemi më mbrapa. Jo, prit se po vi me ty, po vi me ty, hajde ikim bashkë. Ikim taçim. Nejse. Faleminderit. Vllai. Edhe hape biznesin ore. E madh vllai. Hape, hape. E madh vllai, madh vllai. Paçim. Paçim. A shpirti. A që do vrave, me që Si t'u duk? Kush e, a ime? Ai s'mbushte fare. Kile më lidh mendjen, ë? Është goxha djalë. Stop muhabetit. Po qa djalë. Si shkove Kile, mirë? Mirë, i s'po ti? Mirë. Desha m'u sqaru me ta jo. Të sqarosh ti me mua? Po. Ça sqarimi? A ishim bashkë na? Bashkë ishim. Pse i gjete lekët ti? E s'i gjeta unë? Po ça faj kam unë? S'ke faj. Unë të pa shalë, të gjete lekët e... S'është faji im. Shiko shalët. E budallë e vizi ja po. Edhe i mos majde më këtë punë. Ja, dy minuta ta sqarojmë. Se ta sqarojmë. Të sqarosh ti. Ta sqarojmë këtë muhabet. I kërë ta shkëra çka kokë. E fate bi. Bo, bo. I kape se Reizi është. Ma heq kapakun e kokës këmë. S'më gjeti mua me ty, s'më gjeti. Oh, mirëmbrëma, mirë se erdhët. O, shpirti i motrës. Po zemrën motër. Po ku je më shpirt? Jo, Po të bëftë motra kurva. O shpirti i motrës. Edhe kile më laj. Ujema për azë. Po, mirë. Që Për frimato, e? E, po dhe, frimata. Zemrën motër. Si ke qenë? Faleminderit. Mirë? Po, mirë, po, mirë. Ja, mirë se na erdhe. E mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm. E për të mira e Gëzuar e për gëzimit. Gëzuar qoftë. Gëzuar e për të mira e gëzimit. Moj Monda. E pash Gretën nëpër shkallë me një djalë. Kush ishte ai? Erdhi të kërkonte dorën e Gretës sot. Oh, hiç mos e jepni. Hiç mos e jepni. Tani që ju pa zoti? Ja. Pse mi çfarë zoti na pane? Me tërmet, që la ka pa zotin? Oh, po mos u ishni sikur s'ka ndodhur asgjë. Ç'a ka ndodhur me ne? Shti vjeni. Ore kile. Ore Pirazer. Po ta marrë vesh nga komshijet unë edhe vëllait mos më thot asnjë gjë. A? E? Po s'ka lezet. Ore, nuk po marrim vesh gjë. Ore, ore, Pirazer, po s'di gjë, ore. E? Po s'di gjë. Reizi, Reizi. Reizi. E? Reizi. Reizi ai komshi aty lart, se ku e kishte marrë vesh. Ah, Reis, reis. Ah, reis, reis, ah, Sa po ngrita një herë në mes të natës nga krevati. Edhe ja shkrisa shkendës. Se na dëgjoj lagja. Mora të veshe kurse mori Napoli mu. Shka Napoli, Napoli, Napoli. Ha! Pesh të peft më tha gruaja se na nërëve të një. Do këndoj tash, do këndoj, sa të përtas, tërti. Ta marrë vesh lagja që ne jemi vejmë. Një minutë, një minutë. Qenë që më letaj. Po janë ca leko janë. Sa janë? Po si kam numëruar akoma. Akoma si kemi numëruar. Se ka shumë janë? Po jo, jo pak o pak janë. Sa për të mbyllur dhe një vrim janë. Pse kaq vrima paske për të mbushur? Po kemi o xhan, kemi vrima. Se do ta fejojmë gocën, do ta martojmë. Pak të duket ty. Po ti pse i fut hundën ti? Apo do të japsh atyre njerëzve të tu? S'ka. Ato lek i ka gjetur vëllai ynë. Edhe janë tonat. E more vesh e mora thoj. Ah! Vllai pas ka rëshqitur fare. e, Brazer, të flasim eh, seriozisht. Ti e recito çfarë të duash. Bëj poezi sa të kesh qejf. Ti nuk ke kokër leku. Ama shpirti i motrës pse bëhesh i keq? Ka aty edhe për ty edhe për ne. Edhe ti je me motër. A shpirti i motrës. Koqe leku s'ke edhe ti. Ore, merr vesh apo se merr vesh ti? I thon 2009 ore. Leku ka pregoj. Është krizë botërore djali. Ashtu, e? Çau më ta. Se erdhëm për lesh, edhe u kthyem të qethur. Na fare mirë. Mirëdita, Akile. Mirëdita. Kur të kesh mundësi, ma rregullosh pak lavatriçe? Ç'ne me lavatriçe? Unë s'jam marrë kurrë me lavatriçe, asnjëherë. Merr vesh ti, merr vesh. Vetëm qoftë se nuk do. Hm? Të betohem që s'jam marrë kurrë me lavatriçe, më. E, Kile, po ti provoj një herë. Hm? Të vita shti unë. Jo, tani kam qaniun brenda. E, nuk punon fare? Fare, fare. As centrifuga? As centrifuga. Au. Kile, lavatriçen, Kile. Kjo shtëpi do ndihmë. Po hajde më. Ç'do këtu ti? Mrëm, më ke myll mrena. Të më falësh që të lash gjithë natën brenda. Pa, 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 s'ke faj më vllati, jo, nuk ke faj ti. Mbrëm kur ti mylli qepenin, unë isha në banjo. Kur dole nga banjo, pash qepenin myll, meta mrena. Ashtu. Kam prerë gojë gjithë natën e natës. Pa, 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 pa. Dale? Urdhno. Mbrëm, më duket se s'të kam ruajtur. Që të më rrush ti mua? Unë jam rrujt dy herë natën, që të bëjsh unë gjithë natën e natës, që s'jam pre. Po mirë, sikur të fuse një të ruajtur tjetër ti unë, të bëhen tre të ruara. Nuk janë keq. Pa ja, marrë vlla se s'kam marrë për të rrujt me shpirt. Unë kam një hall të madh. Me thonë drejtën, një gjë këtu. Ne kemi 25 vjet martesë dhe nuk bëjmë fëmijë. Më duhen 25.000 euro për Turqi. Ai, ai. Tak, tak, operacion frapat bëjmë fëmijë direkt. Në Turqi, e? Po, më kanë thënë. E bëjnë Turqi? Po, as diskutohet. Ashtu, e? Po. E që gjëra ta e, di jashtë. Urdhëro? Dile jashtë. A, mo, ç'keqe? Dile. Shiko. Dile jashtë të çau këtu. Qa ashtu, të të shtrojtore, s'është faltore. Po, kam qef ta bëj natës. Po pillor vetë me forcën e tua, dash pilli, dash pirdi, dash ça doni bëni, se ku e gjetë ti, hajde jashtë. Oj këta. He. Se ça bëj këtu, hanë me dy porta? Kush jam? He? Kush jam? Ku di unë kush je? Qenami. Çfarë? Shok ushtrisë. A ke bo ushtrinë në Leskovik? Në Leskovik kam bërë ushtrinë. Ha? Aha. A vash, a vash, Qenami. Shoku jot. Kush je? Qenami. A, jo, jo. Hiq ti. S'kujtosh. Ke qenë kuzhinier? Kam qenë kuzhinier. Ha? Po? Me kë kënda groshët për ushtarët? A, po. Kam pasur një ushtaru që më ndihmonte në kuzhinë, po ka qenë në Roshbulli. Po unë jam nga Roshbulli. Jo, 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 s'ka mundësi. Si je ti? Po Qenami? Ore, hiq, mos u lodh kot fare. Nuk më bie ndër mend për ty fare, fare, fare. S'më mbaj mend hiq. Hiq fare s'më mbaj mend. Po Qenami shoku ushtrisë është. Ore, s'të mbaj mend të hidhu përpjetë po desh. O kile. Po lëmë rahat o burrë se më çmende o burrë, më lutem. Po kile. Po një minutë o burrë. Po çfarë ke o burrë, dhe çfarë ke? Nuk të njoh fare o burrë, nuk të njoh hiq fare. Po një minutë më dëgjoj një herë më burrë. Oho. Më dëgjoj një herë. Hajde fol, ha. Po e dini që ky burrë ka pesë fëmijë. Pesë fëmijë? Po të rroj ti kesh me jetë. Pse qan ti? Ti të jesh i gëzuar, të jesh i lumtur. Pesë fëmijë ke pesë lule në shtëpi ore. Më jap një dorë. Si je, mirë? Jo, jo, më jep një dorë. Çfarë dorë jap? A thash i kam pesë fëmijë? Po ti kesh me jetë. Po duan të hanë, do duan të pinë që i pif brenga i pif. Po mirë, s'ke turp të gjithë ky burrë. Hiqe bukën e gojës tënde, jepja fëmijëve. Po më po po, thash më jep dorë. Bëj një kiosk, pa leje bëjmë kioskën. Pa leje. Po më jep dorë, sa të kap vetëm pak. Po ku ti gjej paratë? Unë e di që s'e ke me vete. More pranoj që kam qenë ushtar me ty Leskovik. E pranoj që kam qenë dhe kuzhinier reparti. Kam ndarë grosh për tërë ushtrinë. Ju kam dhënë dhe ushtarëve dhe oficerëve. Edhe ty të kam dhënë grosh. Po ty s'të mbaj mend more. Se më çave kokën më çave. Po pse? Kështu i bëhet shokut ushtrisë? Po dhe unë s'e dhe me kaq. Sa iku macja, fap nga oxhaku, doli maçoku. Shpirti more sa i mirë që je. Bravo, buzëkuq të bra. O caci Qinan. Qenam, qenam. Okej, Qenam. Shiko se ky Gerti, ky Juli po e po erë, po dhe ky Eri ta kam pre kokën, fiks si ty jam. Ky Martini s'të ngjan kërkun me ty. Kush? Martini, kërkun. Ky? S'e ka Martin. E ka Marash. I gjatë Tomës. Nuk e jep dajën e vet ti. Na kaptinën. Kurse ama, shkon. O, sa. Kam dy ditë. E, i në bizhamat. Bizhamat? Ja, i kam merak vetë bizhamat. Si dush. Do ikësh sonte? Do sot? Javë, dy javë, këtu më ke mu. Derisa të më japësh lekët. M'i dhe lekët? Mirë më zotni, që sot iki, marr fëmijët, iki. Më ndash një javë, ndash dy javë, lek nuk ke ti. Qenami. Qenani. Qenami. U është të njoh hiq, ore. Hapa gjithë listën e ushtarëve, të shikoj emrin tënd nuk e gjeta gjëkundi. Qenami. Ore të zëmë se të njoh. Po kjo është, kjo është. Unë jo të ja maroj, kaq, më jep lekët dhe iku. Lekët? Ai? Lekët. Ai? Lekët. Ai, s'ke kokërr leku. Dëgjo, dëgjo, rri pa merak, rri. Rri, rri si shpi tënde, rri. Ke raki plot aty, ke verë, ça duash ke. Merre gruan mbuloj, ke dy batanije pamuk aty. Ha, pa merak, rri si shpi tënde. Ha, ju tha babi, që shoku ushtrisë është ma të se miku shpisë. Vlla, e kalu vllajt. Inshallah. Gjina, ku e ke atë lavatriçen? Ah, kile! Ja lavatriçja jote. Po në lavatriçe t'i mbajnë në banjo, moj. Ajde, ajde. O, zot, sa të. Kam adhuruar gjithë jetën. Pse, kaq shumë i pëlqen lavatriçet? Jo, jo, më pëlqen ti. Po, a e kishim llafin për lavatriçen? Po jo, më pëlqen ti. Ah, po, pse të pëlqeu ça ka? Po je shumë seksi. Moj, mirë, po, lavatriçen si t'ja bëjmë? Po ça lavatriçe, zemra ime. Të pëlqen kështu ngjyra, apo ti me ato të kuqet, të zezat, apo bardhat, se i kam me tanga, të pëlqen? Po, po, po kështu thotë ime? Po, po kështu pra, si të dukem kështu. Po ti fal. Jo, po që për mendimin tim, për dëshirën time, unë të dua të zhveshur fare siç të ka bërë mamaja sade. Ah, kuptove! Po, për këto gjërave. Po, po unë të kap në ajër, po. Unë të kap në ajër. Tash do të punoj një lavatriçe unë ty. Po, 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 Do t'i fusi të grasatuar që të kënaqesh. Po ti fol. Si s'ke bark fare? A, të do lëgje fruta shumë. A vërtet? Ja, sa të gjihë. Sa je... Ua! Mi ka qe për nenja kastile. Sa të bukra! Sa të bukra! Frika saktë e drejtë, na një perse u trembën, po unë kam dhe armë të tjera, po s'dua t'i përdor, jo. Hajde gëzuar! Urdhoni, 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 hani, pini, rini, Ngreni dollimë si n'shpinë tuaj. Zoja, oj, të cuk, mos një burrë të mërë. E bre, çfarë fati kishe pas të e uarë. O të O të O vllai. Ku e vllai? Unë. Vllai Kiles e vë. O Kile e vllai. E të keqen vllai. U bofshi 100 vjeç. Faleminderit. E është hera e parë si të shof me kostum. Bravo të shof. I ka paraja këto. Për mu u bofti 100 vjeç. Si thu ti Gjina? Edhe unë jam dakord. U bofti 100 vjeç. O, shpëti kush të e orde. O Gjina të të preta, si thu ti? Edhe 100 vjeç. Lumë gjoja! A, faleminderit. E për gëzuar? Kush o dakord? Ah, okej. Jo, jo, me elektronik, jo me dorë. Po! Miratoj! Gëzuar ju paqim. Gëzuar, gëzuar. O, e puna do. Po e kishe gjiro të pa. Zemre, babushi, mos i eri. Jate, tanti auguri, për te. Qa i tha njështë? Hajde se kanë ardhë gjithë. Të gjithë, po pse? Për ty mo, ke ditëlindje. Për mua, datëlindje, sa është data sot? 27. 27, harrova fare është datëlindja ime, dëgjo mua, dëgjo babushi këtu. Ju thuaj që keni ardhur gabim, mbas një jave ka babi datëlindjen, në rregull? Avash, avash, o kunato. Nga dalë orë dërbar. Iku ai po jam unë, ne jemi vëllezër binjak. Unë, pa las këni kënë trinjak, mu më duhet këpër. Kile! Kile! Është muhabeti, Kile! Kile! Zonja Munda. Shefi e ka fjalën. U pis. Hajde me futu mbrënd. Jena shokët e Kilit. Ah, Kilja gjithmonë bën surpriza për mua. Dëgjo, grue e Kiles. Po? Ne nuk jemi shokët e Kiles, por të kemi marrë peng. Okej. Ju e dini. Po armët ku i keni ju? Është hera e parë që merremi me pengmarrje. Edhe unë për herë të parë e paskam. Kënaqësia është e imja. Ec. Aty. A zhvishemi? Jo, unë nuk zhvishem se kam ftohtë. Zhvishemi. Kush tha ty, voj? Na kena stërvitje. Përdhunime nuk duam. Neve duam vetëm lek. Avash mo xhaj, avash. Lëre rinin të shprehet rehat. Merre burrin në telefon. Numrit kujt po i bie aty? Zjarrfikës apo 0900, se jam inteligjent unë? Kiles. Alo. Kile? Më kanë marrë peng, ore. Ça thua, moj? Sa vetë janë, moj? Një, dy, dy, dy burra e gjysëm janë, o Kile, dy burra e gjysëm janë. Unë gjysë burrit? Më jam i burrit tre çerek, moj. A ke sy me pa? Moj, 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 je terezi apo s'je terezi? Më thuaj, moj, kush janë ata po te, moj? Po, i pys unë. Kilja thot, kush jeni ju, si e keni emrin? Unë jam Jean Gabeni. Unë jam Jean Baptista. Jean Batista. Ky thot Jean, ky Jean, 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 unë Jean i Ciko. Edhe Jean i Ciko. E kuptove Kile kush janë? A, këta me? Po Zhanat janë shumë të mirë të tërë, pa përjashtim, moj. Dëgjo mua, rri pa merak, rri si shpi tënde, një javë, dy javë, sa të mbushet mendja. A, dëgjo këtu, të fala Zhanëve. Harxhoje paren mos kurse nuk vlen një kursimtar Kërce këndo edhe dëfre se gjë nuk merr në varr Ai që paren fort e man dhe nuk e ka harxhu Gjithë jetën e ka bo haram, një ditë nuk ka jetu Ai që paren fort e man dhe nuk e ka harxhu Gjithë jetën e ka bo haram, një ditë nuk ka jetu Asnjë qindarkë mos maj në xhep, në xhep ajo s'ka vlerë Se Zoti paren sot ta jep, e nesër prap ta merr Asnjë qindarkë mos maj në xhep, në xhep ajo s'ka vlerë Se Zoti paren sot ta jep, e nesër prap ta merr Asnjë qindarkë mos maj në xhep, në xhep ajo s'ka vlerë Se Zoti paren sot ta jep, e nesër Se këtë më dha e lek mu s'më dha e. Ti të kam shok të ngushtë, leku të prishti. Pse më presh, mu më presh. A ta njoh kokën ça koke ti ta njoh. Po të nomi njerë ta shofi, që presh e mu në s'presh. Kërse, kërse që ka. Hopa! Ha! Ha! Baba. Babi. Ha. Ço, po të merr shoku telefon ka dy orë. Alo. Ah, Kile, dëgjo këtu. A do më japësh ato lekët mu që të bëhem me fëmijë e të shkoj në Turqi, apo si e ke hallin? Apo do më lesh pa fëmijë? Po pse ça kujton ti se fëmijët tim e kam bërë me sponsor? Ai. E s'e ka fajin njeri, jo. E ka fajin gruja. Se unë vete. Do më japsh ato para? Se vlla i keq vlla. Mishin të ruan. Kocka t'ja. T'ja. Mos i jep para askujt. Po më dhe mu, nuk i them kërkujt. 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 Më jep ato pare të shkoj në Turqi, se po s'më dhe ato paret, unë metem pa fëmi, pa fëmi, pa fëmi. Mirë mo mirë, të jap gjysmën e parave që kam, i mbetet hatri gjysmës tjetër. Të jap të gjitha, mbetem vetë pa gjë. Mirë, atëherë njeriu duhet të tregohet njeri i ndershëm. Ba, ku po shkon? Ua, çanta! Ku po çon çantën më? Në polici. Si more në polici si dhe çantën këtu, babi, do na marrësh në qafë. Po është budallallëk. Budallëk, po, budallëk i ndershëm. Ça i ndershëm, po si dhe çantën? Po lere, po se nuk duroj dot më, po i. Po nuk duroj dot më se plasa, po i. O, ba! Eh, po ti falë me ti. Kile, sa më ke knaqur. E se u çliruam, u çliruam. Kile, po mirë. Fort, tash jemi si tanë, tash mos Me vërtet kujtove ti se më është prish lavatriça? Jo, jo, unë e mora, unë thashë të ishte prishur centrifuga. E di si thashë me veten time? Kjo është pish prishur e te shkatërruar. Do ma marrësh për keq të të them një gjë kaq të vogël? Fol si të dojë zemra jote. Nuk mërzitesh. Nuk jo, jo, mërzitem me ty unë, mos o zot. Kile. Do të më blesh një makinë? Makinë? Po. S'ke turp ti me gjithë kjo femër, s'ke makinë, po blej një makinë dhe ti. Me çfarë? Po me lekët e tua blej. Po jo, do të ma blesh ti me lekët e tua. Po ato që kishe dorëzova? Ça? E dorëzova në polici ato. Ku dorëzove? Lekët me. Ku? Po jam i ndershëm, ça më ndihmon ti? Në polici? E, polici. Jashtë. Ku je që këtu? Shporru që këtu. Ne nuk ka shumë prapë. Shporru që këtu, thashë që këtu. Shkora ti drejt. Do të prishet prapë lavatriçja. Po, zot, kujtove se isha keq për surratin tënd. Maskara. Jashtë, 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 jashtë. Makina. Ku shko makinën bek? Më fal. Na morë me qafë dritat. Që ku qe? Fjeta bëra te komshia. Po, po, sa të, sa të. Po. Tu, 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 Po e do, çfarë fati ka ki. Ne s'të në për shpoja tona, ki shko e fleke komshia. E fate mi. Po ku je mo Xheku se kam gjithë javën që i bie celularit, ku je? Si ku jam mi vllai? Më çmene fare vllai. Ma shkatrrut fare celular vllai. More vesh apo jo? Atë numrin tim harroje. Fshije. Pse? Pyeta të vllain te shtëpia vllai. Po o Xheku, po ti e di more që unë nuk kam vlla. Vlla, babai më vllai është vllai. O Xheku, po të lutem më lër të shpjegohem, të lutem, lër të shpjegohem për zotin. Ai sa punë o zot më çmene fare, më çmene fare, më shkatrrove jetën o zot i madh. Sa punë që i kam. O Xheku! Kile, o kile, pash zotin, hajde ma rregulla një lavatriçe. Edhe ti, maj? Ai! Po pse mër Kile ka 5 vjet që pres mjeshtrat me ma rregullu edhe nuk kanë ardhë. Ti më ja ki rregullu tënë apartamentit, edhe xhinsë ja kishe rregullu mirë. Sa vjet ke? 5 vjet. Po ik moj nene, lavatriçja jote ka zënë ndryshk. Po po ti ke ke një rrotë demelit. Respekte. Respekte. Ke një cigare? Ndalohet duane këtu, pa i ke shefit e që në lera rahat. Oh. Cigare, cigare. Hyr. Dil jashtë. He? Dil jashtë. Ue. Arifu. Zoti shef, unë jam ai që dorëzova çantat. Ah, ai i çantës? Ai. Ai. Olu! Jo në shesh, jo, në karrike, thashë. Fol. Zoti shef. Po. Që në momentin që kam gjetur çantën, mm -hmm. s'kam fjetur gjithë natën. Mm. Në fund fundit, unë jam njeri i ndershëm. Ti? Ti i ndershëm? Ha? Që je i ndershëm, i ndershëm je. Po fillojmë pak procedurat. Si urdhër. Në momentin që gjetët çantën, sa veta ishit? Një vetë ishim. Vetëm unë. Jo, e, jo, jo, ishim dy veta. Isha unë bashkë me Reizin atë të shëndoshin. Reizin e kam shok. Reizi merret dhe me femra. Në polici duhen saktësira. Më thoni sa ishte ora, me kë ishit dhe ku ishit? E, ora ishte 8 e gjysmë, mos gaboj, 9 pa çerek duhet të ketë qenë. Më thoni pse u gjendët pikërisht ju në atë orë dhe në atë vend ku ishte çanta? Pse nuk u ndodha unë për shembull? E, po ku di unë? Unë kështu isha fare rastësisht. Ah, rastësisht. Po rastësisht u ndodhe. Rastësisht e more. Rastësisht e dorëzove. A e kupton se çfarë po thua apo jo? Ai. E kupton se çfarë po thua? Ai, ai. E kupton se çfarë po thua? Jo, jo. Unë thashë të tregoj një rast qytetar. Jo. Që është gjest qytetar, gjest qytetar është, nuk është gjest fshatar. Po e pra. Po mund të kishe vepruar dhe ndryshe, o Arqile Pelivani. Po si ndryshe? Të më gjeje mua ndonjë të njohur dhe vija unë edhe ta hiqja këtë të keqe nga shtëpia. Ua! Ue! Ua! Ue! Jashtë! Ua! Të pyes për diçka? Gjeta një çantë me lekë. Euro, unë i dorëzova. Ça faj kam, ka problem? Pse të tha moj paraqitu prapë? Qyshi? Ç'kuptim ka? S'e marr vesh, Tashi zonjë do të zbresësh. Je e kënaqur nga ne? Faleminderit shumë, ja u kam borxh për gjithë jetën. Veç se burrë më të poshtër se Kilen nuk ka. T'i dorëzoj lekët në polici mos na japin neve. Ti qofsh. Bye, bye, bye. Shpirti madh. Ja kush mami tani. Dhe më shpëtoi babi. Sa mirë bëri që i mashtroi kur i tha se i kam dorëzuar lekët në polici. Po jo me se nuk i mashtroi. I dorëzoi me vërtet lekët në polici dhe çeku mu më la. Si, si? I dorëzoi me vërtet lekët në polici. Vërtet? Po! Vërtet. Të tëra lekët i dorëzova në polici. Në fund fundit njeriu do të jetë i ndershëm. Kile të raftë pika, kile të ç'na bëre. Kile të raftë pika, kile. Po? Po, patjetër. Faleminderit. Kile. Kile. Ço or dreq, ço se të kërkojnë polici. Që? Në polici të kërkojnë. Ço pra ço, po të them. Polici? E. U, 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 kam orarin e... Ue, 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 më fare. E ç'i bëre vetes o dreq. Po ça kemi, rri pa merak. Këto janë procedura. Pastaj policia to, hetuesia to, shteti është to, edhe unë Topja. U, tope, tope, o papagalo, tope, tope, o papagalo. Jo se tash ishte ora 12 natë. Mos e shqetësoj. Ço, ço. Ore, Fexhi. Ço, ore, po të them. O shofer, mbaje. Mbaje autobusin. Hiqe atë kasetë se nuk e duroj dot më. Hiqe. Po deshe zbrisur e këndu për qevat e vllajtë. Mi dorëzoj kilja po. A e morëm, e morëm, e morëm. Po, ku di dhia që është a gjia, ore. Ah, t'i kisha pasur ato pare. Opa, gati. Hajde pasagjerë të shka për zbritur, hidhu. Si e burrë i dorëzove paret e te? S'të bëra unë ty? Pse i dorëzove paret? Që të ka bërë, është të drejtë jetë, unë i dorëzova vetë ato pare. Ose unë jam i ndershëm, që që kujtë të Nga hoqe ato lekë prej duarve kot. Oh, në gori, mos e prekni, ikni, ikni, ikni! Ky është fati im!